Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Të dënohen sulmuesit e shqiptarëve në Kumanov. Alianca për shqiptarët kërkon zbardhjen e sulmit në Kumanov dhe arrestimin autorëve. U bën thirrje urgjente organeve kompetente, Ministrisë së Punëve të Brendshme në krye me ministrin Oliver Spasovski dhe zëvendës ministrin Nazim Bushi, që sa më shpejt të bëjnë identifikimin, arrestimin dhe vënien para organeve të drejtësisë të këtyre huliganëve që shqetësojnë kalimtarët të rasit dhe ngjallin panik të qytetarët e Kumanovës, thuhet në reagimin e AS-s. Disa persona të maskuar sulmuan një të ri shqiptar gjatorve të vona të natës në lagjën më të vjetër të qytetit të Kumanovës. Rajoni. Kurti i merr pjesë në forumin ekonomik Global Connect 2022 në Stuttgart të Gjermanisë dhe prezanton mundësitë që Kosova ofron për investitorët e huaj dhe vlerat që ndan me Bashkimin Evropian. Si një nga përparësitë e Republikës së Kosovës, Kurti veçoi kapitalin njerëzor. Me 2/3 e popullatës nën moshën 35 vjeçare, fuqi punëtore të talentuar dhe të motivuar dhe që flet gjuhë të huaj, Kosova paraqet një mundësi shumë të mirë për bizneset gjermane, tha kryeministri i Kosovës. Global Connect është një forum ekonomik për eksport dhe ndërkombëtarizmin e ndërmarrjeve në Gjermani, të cilat janë të interesuara për zgjerimin e veprimtarisë së tyre kryesisht jashtë vendit. Bashkimi Evropian i kujton Prishtinës dhe Beogradit se kanë përgjegjësinë për gjetjen e një zgjidhje për veriun në Kosovës, duke ofruar gatishmërinë për të organizuar një takim të nivelit të lartë mes dy vendeve. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano deklaroi se kjo që po ndodh në veri të Kosovës është situata më e rëndë që nga viti 2013. Sa më shpejt që të jetë mundur, sa më shpejt të jenë të gatshëm të tregojnë sjellje evropiane, deklaroi ndër të tjera Stano. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Prezantohet në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë projekti për ndërtimin e portit të ri të Durrësit. Ministra e Infrastrukturës dhe Transportit Belinda Balluku deklaroi se objektivi i qeverisë është që portet detare të shndërrohen në porte turistike, ndërsa portet komerciale do të zhvendosen në zonat industriale pa cënuar qytetin. Impakti direkt përfshin gjithashtu, siç tham, edhe 12.000 punonjësit, punëmarrësit, që fillimisht nisin me ndërtimin e kantierit të këtij projekti dhe më pas me menaxhimin e të gjithë zonës, si punësim në hotele, në restorante, njësi biznesi dhe zhvillimesh, mbirëmbajtjen e zonës dhe padyshim në punësim në portin e jatave. Sipas ministres Belinda Balluku, një nga shkaqet që kanë çuar në marrjen e këtij vendimi është ndotja ambientale për shkak të zhvillimit të qytetit bregdetar. Kjo pritet të ndikojë në përmirësimin e trafikut dhe të përmirësojë ndotjen akustike. Ndikimi direkt, 280 milion euro fitim për shtetin si aksioner, zhvillim në masën 33%. Në varësi të çmimeve të tregut dhe të ecurisë të projektit, ky dividend mund të jetë edhe shumë më i madh. Impakti fiskal i referohet të gjithë taksave dhe tatimeve që do të mblidhen nga zhvillimi dhe operimi i kësaj zone. Taksat përfshin të gjitha taksat nga shitja, operimi, si dhe taksat e fondit të pagave për punonjësit. Si pasaj, ky port i Durrësit nuk ofron më shumë kapacitet për të qenë një derë hapur dhe për Kosovën dhe Maqedoninë. Ndërsa vijon përplasja mes mazhorancës dhe opozitës, edhe në rrjetet sociale. Kryeministri i Shqipërisë thotë se armiqësitë ndaj këtij projekti duhet t'u shërbejnë dursakëve për të parë armiqtë së ardhmes. Armiqësia kundër investimit më të madh në rajon, i cili do ta transformojë Durrësin në një nga destinacionet kryesore turistike të Mesdheut, duhet t'u shërbejë të gjithë dursakëve për të parë fytyrën e armiqve të së ardhmes së Durrësit, shkruan Rama. Pas deklaratës së kryeministrit Edi Rama vjen dhe reagimi i Partisë së Lirisë. Rama u kërkon dursakëve që ta falenderojnë që po u avjet portin, shprehet në Twitter sekretari i përgjithshëm i Partisë së Lirisë Teddy Blushi. Funksionarët e lartë të qeverisë gjermane i bëjnë thirrje Shqipërisë të kushtojë vëmendje buqësisë si një nga parakushtet për t'u bashkuar BE-s. Në një intervistë për Deutsche Welle, ministri gjerman i buqësisë bën thirrje të shmangen gabimet të ngjashme me ato të Gjermanisë, si përdorimi i tepruar i pesticideve. Cem Ozdemir vlerëson se Shqipëria ka bërë progres dhe siguron prodhime buqësore për tregun e saj dhe eksporton. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.